Shëndeti dhe sëmundja e zemrës. Jeta jonë është e lidhur me zemrën dhe shpirtin. Zemra është e cila udhëheq trupin ton, muskujt dhe organet, nga komanda e së cilës burojnë të gjitha lëvizjet dhe veprimet tona. Prandaj lumturia dhe fatkeqësia e njeriut janë të lidhura për zemrën e tij. Pra, siç përmendet në Kur'an, se trupi i njeriut nga një herë është i sëmur, nga një herë i shëndosh, ashtu edhe zemra e njeriut nga një herë është e sëmur dhe nga një herë e shëndosh. Në Kur'an thuhet, atë ditë, kur s'të bën dobi as pasuria e as fëmiu, vetëm ai që vjen tek Allahu me zemër të shëndosh. Ne kemi krijuar qejt dhe tokën, edhe gjithçka ka ndërmjet tyre, për 6 ditë dhe as që na ka prekur lodhja. Kurse Xhenetliu u afrohet të devotshme shumë afër. Kjo është ajo që i është premtuar se cilit, që është penduar dhe është ruajtur prej mëkatesh, i cili i është friksuar të mëshirshmit në mos prezencë pa e parë dhe ka zemrën e bardhë. Si që pa më lartë në këto ajete, është potencuar zemra e shëndosh, që të fitoj njeriu lumturin e botës tjetër. Duhet që me zemrë të shëndosh dhe me zemrë të friksuar nga Allahu, ti kthehet ati, Zotit të gjithësisë. Në anën tjetër, Kurani lajmëron për zemrat të sëmura. Për shembull, zemrat e tyre janë të sëmura dhe Allahu më tepër u arrit sëmundjen. Ata i pret dënimi i dhëmshëm për shkak se gënjejnë. E sa u përket atyre, zemrat e të cilëve janë të sëmura, ajo u ka shtuar ndytësinë mbi dytësinë e tyre që e kanë, dhe ata vdiqën e shkuan si mos besimtar. Në ajetin tjetër, thuhet, kur dyftyrshat dhe zemërsmurët than, Allahu dhe profeti i ti, kur na prentuan, vetëm na kanë mashtruar. Kurse në ajetin tjetër thuhet, do t'i shohësh ata, zemrat e të cilve janë të sëmura, si shpëtojnë në të, duke thënë, kemi frikë mos po na godet ndo një e papritur. Ndoshta, Allahu do t'ju jap nga ana e ti, fitore, ose diçka tjetër, andaj ata që do të pendohen, për atë që kam fshehur në vetvete. Atëherë, pse të mos jetë e vërtet se zemra mund të jetë e shëndosh dhe e sëmur? Njohësit e vërtet të njeriut kam vërtetuar se hipokrizia, mos pranimi së vërtetës, mbli versimi i vetes, urrejtja, zemërimi, të kërkuarit e turpit tek të tjerët, të përulësh të tjerët, tradhëtia, egoizmi, frika, të dëshiruarit keq për të tjerët, shpifja, goja e keqe, përgjimi, krenaria, zbulimi, prishja e marrëdhënieve, kryerja e kundërvajtjes dhe e një vepre penale, zilia, të kërkuarit e të metave, gënjeshtra, adhurimi i postit, reklamimi, dyftërsia, mashtrimi, mendimi i keq, ngurtësia e zemrës, dëshirat e epshit dhe cilësitë të tjera të këqija, janë sëmundje e shpirtit dhe e zemrës. Ata persona të cilët vdesin me këso zemrash, nuk kanë asnjë vend tek Allahu në ditën e kiametit. Nuk do të kenë ndihmë për këta. Në Kur'an thuhet, atë ditë, kur s'të bën dobi as pasuria e as fëmiu, vetëm ai që vjen tek Allahu me zemër të shëndosh.